Merrni me mend kur kam qenë unë në opozitë me më pa shkru mu kështu kryeministrat e presidentat e kur mu më kanë ndjek me polici, e dini. Kur unë kam qenë në opozitë, për mua e kanë pas policinë. E kam dikun, prej që kam dalë prej burgut të Serbisë, një 20 arrestime i kam. Në kohë të UNMIK-ut e të EULEX-it e të policisë tone. Dhe me thonë, e kuptoni, ata kur s'kan pas interesim me komuniku me mu. Unë midis subjektit tonë politik dhe atyre e kena pas ndërmjetësues policinë, një kahore. Tash, shteti është demokratik. Dhe në të njëjtën kohë, përveç që nuk ka më ashtu përndjekje sikurse dikur, keni një kryeministër që vazhdimisht kërkon takime me opozitën e ata kur nuk refuzojnë as nuk përgjigjen në mesazhet telefonike. Tash duhet pak ta shohin edhe për masën që ta kuptojnë realitetin.